Sfidën Kap Flamurin. Dy ekipe, pesë lojtarë dhe vetëm një qëllim, të futemi në territorin armik dhe të rrëmbejmë flamurin e tyre për ta sjellë në bazën tonë. Secili prej nesh ka vetëm dy jetë, që janë dy shami që kemi në brez. Nëse i humbim të dyja jetët, përfundojmë në burg, dhe nga burgu na shpëton vetëm një shok i ekipit. Fitorja arrihet me dy mënyra, duke ngritur flamurin kundërshtar në bazën tonë, ose duke lënë ekipin tjetër pa mbrojtje. Erdhi koha për strategjitë, të fshehim flamurin dhe të fillojmë sulmin. Ngjyra kuqe shumë e gjatë, a ke vetar? Bluja, bluja, zgësh sa grabën. Mos kalo, mos kalo, mos kalo këtë. E i sekond, hajde rrim ulna këtu. Ulna normal, ulna. Tani, jemi. O plak, kjo duhet ngul, si, si që do bën? Do, jo nuk do e ngulim askund, unë mendoj ta ngjisim në pemë. Në pemë këtë dorë. Sepse, sepse ne mund ta ngjisim dy veta në pemë, kurse Shiko, okay. ata duhet të jenë dy veta për të ngjitur për ta kapur në Shiko pemë. ku punë, kujdes se kemi më këtë kamë. Ozra nuk ka. Zma shi, e di çfarë po sqarojmë për flamurin? Ta fshehim pemë. Po super lart. Super lart. Po, ti, se ti hipën. Like super lart. Po, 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 super. Sepse dha unë gjë. Se edhe nuk do hipin dot. Po. Se hipin të vërtet janë pemët. Veç Mund ta Aldi nuk hyjnë. hipi. Po çfarë për ty pa Aldi para. Aldi do t'i thyen degët kur Shiko, Po, nuk hipën Aldi se Shiko, Aldi nuk vjen ti mbajmë. Shiko pak çfarë do bëjmë, do ta vëmë si për pems. Në Edhe, pemë po, sepse pra, nuk e marrin dot në I minuto plak, e vëm si për pems edhe po e gjetën, si me thënë, ne nga gjithë vene ku jena mund ta shohim me zë. Gjejmë një pemë që mund të hypim, edhe ne gjithë nga aty, sepse njeriu kur të vijë ma, Pemë që duhet. minimalisht ka për të ngjitë sipër me pa, a kupton, do ngjitet. Edhe pse është i gjatë nuk di ti mbaj, kupton? Kjo vërsi është hipi unë, shkoj sipër fare, lejmë aty sipër, e fshem mirë edhe. Me që unë e njoh pak këtë punë se kam kalu 18 vite pushime këtu në Digar. Okej. Se ke mbylli? Si lushnjar, s'ke pas ku me shku, ha? Disa pemë që janë kështu me zgavra të mëdha që nuk mund të futesh dot kollaj, e kupton? Kështu që atë më kapim mu. Të brenda dhe lëm pak fare jashtë. Okej. Për mendimin tim, mendoj, ai që të moj kyt të jetë ai që do të ketë vështrimin pak ma shumë se të tjerët tek flamuri, tek flamuri. Do me thënë, unë mendoj ose unë ose ti, me raste ta bëjmë këtë rolin e mbrojtjes, se do vi dikush do të ta kapi. Pastaj, gjithë jemi sulmues, gjithë jemi mbrojtës. Këtë lejmë roje. Këtë lëm roje. Shiko, unë nuk mendoj që të lejmë gocat roje. E pra. Jo, zemra në sulm duhen dy çuna me patjetër. Jo, mendoj një çun i gocë. Po, i çun i gocë mendoj donë. Është shumë e vështirë për Jo, të duhet dhe një- sulmuar. Duhet si Kanë çun. thënë, Duhet kanë thënë forcë. që mbrojtja më mirë sulm. Unë sugjeroj Emën Roje. dhe ty, jo, Emën dhe ty sulmues. Ti do jesh mbrojtje. Pa. Po do ndrohemi ne. Hajde, çuna, gjejmë vendin. Gjejmë vendin, hajde. Unë mendoj një pemë. Hajde, hajde, prit, prit, prit. Ndjekja duhet bërë kur ata janë duke futur zona, Po. që t'i bëni presion për te, se po i shty do te i ikin me Normal, normal, andej, andej, sa më lart Se janë këtu, se erdhëm këtu. Let's go bitches! Ema, këtë e shifni! Kujdes! E, hajde këne, jo, jo, kush e ka? O, plak flamurin, s*** qitër atë. E fshehem aq mirë sa që harrum dhe vetë ku e fshehem. Flamurin, o, flamurin! O, e, kanë pas mundësi me fitu ato, që ku lamë flamurin. Na doli një pengesë para, por nuk mendoj që do na ndaloj. Goca! Hajde! Ua, qa ere! E kujdesni gjarprin. Goca, mendojnë që të shpëtojmë sot nga gjarprin? Nuk e di, po unë kam shumë frikë. Është ky misioni i sotëm të shpëtojmë nga gjarprin dhe jo nga sulmuesi. Nga sulmuesi s'po kemi më hall. Do vendosim flamurin këtu. Kjo është lule, çfarë lule është kjo? Gomari. Lule gomari. Këto sfidat e Omer Treshit sa vite bëhen më të vështira. E, ta vete kjo, ta vete kjo. Te kjo e reja, ta ve si për kry. Jo aty, jo aty, jo aty. Jo, jo, shumë afër, shumë afër. Shumë afër, Aldi, shumë afër. Shumë afër. Ngjite, ha. Kujdes, kujdes. Duke bërë. A, Emi? Re flamur. Prit e ja, ja punë. pa ti. Jo, Ka me dron, ha. I hajë shpejt mos ta vinë na gjithë, ka të vë flamur. Hajde. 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 Hajde Desi, bravo. Hajde, bravo, bravo. Me dron. Ku te gropa asaj? Ka një gropa jo aty. Kujdes. Ore, kam për t'i gjujt me ndaj gjë, ka për të ra flamuri. Jo, jo. Kujdes. Hajde, kujdes, aman. Hajde, hajde, mirë. Tek ajo aty, tek ajo, bravo. Ah, ashtu. O zoti, ma kjo është, kjo është pozicion shumë i flamurin. Jo, prit të ngjitet. Flamuri, ku e ti? Prit të ngjitet, e kam unë E ke këtu. ti? Jepi, bravo. Bravo, Desi. Jo, jo, se rëndon fije. Me vërtet. I pa cik, i pa cik, hajde. Jo, jo, jo. Jo. Diçka jeshile, në qesë, në po ta vi. Guys, e fshehëm aty tek pema. Aldi po, Aldi po lidhet me shkurre këtë. Ja pra edhe kështu, edhe kështu mund të kthej përgjigje pra miq, që zgjidhini mirë partnerët tuaj. Jemi gati të ikim? O, Des, po bravo. Jemi gati të fitojmë? Po. Jemi gati! Gati! Jemi pasaj. E gjithë nga gjysë jetë me grisë dhe me e varë diku me e fshef. Okej. Mos harroni kjo kryesorja. Edhe pastaj kur ta keni bë krejt aty, kur ta kena bë krejt, bjeri bor, dalim gjithë nga drejtimet kundërta. Hajde. Dava këtë shaminë e jetës që kisha në dy pjesë që njërën ta përdorja si fsheje uh, që të mendonin që ajo është flamuri nga larg. Më të një ftutur mu këtu. Si sa cute. Do të thënë që kam një jetë shtesë. Ja kjo flutura po më thot ta fsheh këtu. Rapi bili. Nisim. Ne nuk e dim fare që kishte nis loja. Po anyways, në start mirë nuk ka asgjë që e ndal. Shpresoj shumë mos has Aldi Gjokën, se do më base dhe s'du të eliminoj dikë që e kam në program. Do mendoj që tani është momenti për sulm. Bëni çik zhoj për mua, bëni për Oh! Ja, se këtë tjetër është Luni. Luni, Luni u! Që unë? La, la, la. Dikush po vjen. Është zona, zona vet, zona vet. Ana. Ku është zona jonë Aty tani ku ku është me ndahet? bella zonë. Ah! Hajde këtu, hajde. Hajde. Ah! Iku një. E, iku një jetë. Unë gjoha të bërtitura, andej, e s'ja kam ide kush po bërtiste, me shumë mundësi Ema mund të këtë panaj më shkojnë ose milingon edhe po bën sikur po bësh gjarpër. Isha as kam ndonjë infeksion o të dhjefshëm. Isha. Tenenene, tenenene, tenenene. Ku iku shamia, dra rrugës? Jesse ishte në territorin tonë, e kapi Flori. Iku një jetë. Po, Tani, por duhet kemi edhe dikë tjetër në territorin Po. tonë që dyshojmë se është Aldi. Jena në pyll, ka gjepri, që s'ka këtu. Forcat marina ushtarake amerikane po banë stërvitjen e saj në bregun e Karavastasë. Gjithë kjo zona këtu ku që jam unë, dhe pse lëviza disa vende është safe deri tani. Intuita jo nuk gaboi, ne e dinim që sulmuesit e atyre do ishte Aldi dhe Jesse. Do të thënë, derisa të gjejmë dhe Aldin, po, besoj se është Aldi. Se nuk besoj do sillnin dy goca. Ky është momenti të kalojmë kufirin pa pasaporta. Hajde Ema. Hajde, nisu. Heca vasim, zot, prit, prit, prit. Shko, Julia, kush Julia? Hajde, kemi prapa, hajde. Sa? E, e, jo pa bluzë, jo pa bluzë, e. Shpejt, shpejt, Jo pa bluzë, jo, jo. Me ine, shok, jo pa bluzë. Jo, jo. Isha këtej! Zotën e kapa! O Flori ka ndej, o Flor ndau. Po mirë pra shkon kufi, shkon kufi, ec. Verë me krah jeshil. Nuk e di se kujt. Po në shkokë e kam kap. Ishe kam. Çfarë thua, kush janë të gjithë të funit për ty? Po kështu bëhet loja, nuk bëhet loja aty, kot. Hajde. Durt lart. Thuj. O Kristo. Durt lart thuj e bona pra e bona. Unë po më shpëton Çiçi, po me shumë mundësi në momentin që unë të vendos që bëj Çiçin do vinë ai një, si gjithmonë, se kështu ndodhi mu për herë. Kështu që po vendos Oto. Kështu që po vendos ta marr. As lufta nuk i ndau. Shife, Aldin dhe Florin. kufiri mund të na ndaj, po prapë ne gjejmë mënyrën për të komunikuar. Ja, edhe Me distancën. mikun tim më të mirë, edhe pse është një lojë, nuk ka problem. Armiq jemi loj, po Prapë Jo i jetë. thof më mirë. Jema hiku, a? Gjesi iku jetë andej. Ciao. Pse edhe Gjesi ti hiku? Po, ja, ciao. Po ti o Gjes. Hyra njëherë këtej, në sulm. Shumë ku do dalim. Që ta vija. lënë këtu. E ke? Qua te vija këtu te vija drejt. Ika. E, e kapa, ishte këtu. Po ku kap? Po po kthej në kokën pra. Hajde, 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 hajde. Mos ka, mos të vritet. Ah. Ah. Me vrap të shpia dhe ti. Përcjellim krushin e dytë me valle tradicionale. Tënënënë, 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 tënënënë. I come in peace! Ka shamin që më Nga këtej nuk ka asgjë se i ka unë. Duhet se kur ike ti e pedesin? Ja, Duhet se ka hyrë këtej. ka hyrë. Kanë lënë një shamit kuqe që duket si flamur. Dhe unë e hëngra. Flori sa po kapi uh, Julianën, Juli ka mbetur me një jetë. U, qa vrapi. Uh. Tani po iki këtu. Sa po mbarova verifikimin e zonës tonë. Është çdo gjë okay, flamuri është në vendi. Nuk po shoh njeri vërdall. Tani do dali para. Ai do vjefsha. A gjetë shiritin tënd të kuq? E kishim bërë kuq. Funksionoi. E kam kap bene tash. Po po pas. Kapa, kapa, kapa. U kapën, se që ka rrjeta. U kap Kristëlli, hajde. U, u kap peng Kristëlli. Jo, kapa unë! Jo, jo, që po je? O idiot, kapa unë! Kapa, kapa, kapa. Artemisa, Kristo, Flori, pas kanë një nga ata, isha as kapen. E kapën. E kapën. Kristo Carriku, gjithmonë ajo femër, gjithmonë ajo femër. A hyri Kristo in burg? Jej! U kap peng Kristëlli. Hajde Kristëlli. Po nuk është e o, më në masulli! Hajde, rrinë të burg. Opa! Nuk e pash, nuk e shoh vjen! Ky është pengu jon. Me pengun e radhës. Kristën e kanë kap peng është te deti. Ai ka qenë. Është në det. I ka i këshirit i dytë. Jam i sigurt do duhet kaloj këtu, po një sakrificë do e bëj për një lojtar më shumë. U zbulova specien në kërkim. Shikoni. Ja ku është Crystal Peng, o jo që ngin. Që nga pelikani ka çurrë. Por çfarë do të manipulosh ti mua? Si më manipulo ti mua? Unë kam të këtë ti më manipulo. Asja s'ke më. Për ta konfuzu edhe gjarpën që po tjetër aty. Do bëj një lëvizje mega ikonike. Do fus prapit që mos kap kapi. Të lutem se nuk jam mirë, po më zë deti, o plak. Më zhvendos pak në ndonjë vend që mund të jetë pak më i dukshëm. Qa ishte? Po nuk jam mirë këtu, po kam ethe nga deti. S'je mirë? Jo. Mirë, unë do kujdesem për ty. Hajde, do të shoh. Hajde. Pash diçka, pash diçka. Pash diçka, shifeni. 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 Jo, e. Po mund të ri këtu që shihet pak, sa ty është shumë Ore, hajde se të zhvendosa vetë, ulu këtu. Tani mos bëj, mos bëj numra. Ulu këtu te hija, atje. A ishe, a ishe ke? Ja, po më mirë se e në hije. Të shumë. Pusho. Kapa Kris. Shpejt. Shpejt. Ua, po isha tu shku mër tu thirr atë, mor Gjesin e keni si mor. Ulu, ulu, ulu. Jam vrarë. Po dridhem. Flori, shpëtimtari im. Wow. I love you. Ja, po, Krisa. Flor, e sheh? Aldin Burgosi ti më shpëtove. Sa të bëka malli për një shok ekipi, nuk ka E sheh? bërë as më shkojnë të një Na pi gjaku, Flori, faleminderit. duhet shpëtojmë deri fund Kris. Shifeni? E ja, ja që ka ndodhë. Bravo kameraman, ja që ka ndodhë. Këmbët me gjak, duart me gjak. Po kam djetë, mër vlla, le vetë vari. Por ap kjo, o shok. Po dhe sa më thirr kesin e tu, gocat mor. Raundi i dytë. Nëse fitojmë në lojën tek a çift, marrim një super avantazh. Për 5 minuta, mund të sulmojmë në territorin armik pa u kapur fare. Misioni ynë gjatë këtyre 5 minutave është i qartë. Të rrëmbejmë flamurin e tyre dhe ta nxjerrim me sukses nga baza armike. Nëse a dalim, shpallemi menjëherë fitues të gjithë lojës. Kjo ndodh kur pengu është shumë e bukur, është përqendruar, është shumë e bukur, është përqendruar roja. E, ju keni pas mundësi me fitu lojën në sekondin e parë. Kur jena shpërnda, kena lënë flamurin këtu. Po, se se kuptu ne. E, na vesh, na vesh. Da mundësi, a da mundësi. Nuk dashim e bës kjo, të Valdi, Ne po luajmë për kamera, nuk po Valdi, ne dim që ne dim që do merrni flamurin. Pasur shumë të dobët. E dim. Po flisti ju që unë kam marrë balle aty. Se na i kemi pas vetëm mbrojtje. Vetëm mbrojtje. Unë nuk e gjej dot. Vetëm mbrojtje. Po Samia, Samia dhe më të pas. O, Ema, trashkiti që të famë, e Tek a çift, sa ke ti? Çift. Tek. Tek, a çift. Tek të mbi. 2-0. Fitova! Hajde! Hajde! Fitore! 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 Hajde, hajde, hajde. Sa i bukur ai flamuri! Kot s'kam thënë, e kuqja është ngjyra që duket më shumë. Bravo. Lori! Teja puse, nuk e ku hepa ty këtu! Doni ma, doni mu fut, e? Ja ku është flamuri? Po femra, hajde, hajde. Jam friz, mi friz. O, Aldi, po je friz, o Fris, po mos shtyni pra! Misi. Të mbjesh apo që? O, flash, e ka, bravo. E, as bën. O, pora, këta janë kanë putallë. Po jetë e jo, kanë putallë. Jo, kjo nuk bëhet kështu. Hajde, si, hajde, si, hajde. Hajde, pa. Po jo Jo, mos ka. Jo, mos ka. Ora gesh, ora gesh. Hajde. Edhe sa sekonda? Hype! Shife, shife qa baki. Hidhe flamurin! Jo mi kokën time të lutem. Hidhe flamurin! Se sa ka ngel? Hidhe, hidhe, hidhe. Hidhe! Hidhe këtu! Ma hidhe shpejt. Nuk lëviz. Ma hidhe shpejt. Ban ja heva ti. Nuk ban. Nuk nuk ban. Nuk. Fal, fal. Je kokë. Mere, mere! Merë një telefonin! Merë fustë mia. Natën e mirë. Andale!